për ku jeni? Prespës. Ne jemi për të ishullin Maligradit, po ka një sekret. Ka dhe një surprizë tjetër. Për në zemër të ka dhe një surprizë tjetër. Vendit të gjerë prindve. Ne po shkojmë të përgatitur. Masat i kemi marr. Do marrim tani varkën edhe do të shkojmë drejt në ishullin Maligradit. Të shi kush do hipi parë, do hipi ti Loneta? Unë gjithmonë hipi parë, rrezikoj unë jetën time për tyre në Aldo Saliandri. Hajde, hajde. Aldo Saliandri. Hajde, princesh. Prit, mbaj fillimisht gurat. Dy gurat se na duhen. A gjejmë as gjejmë gurat jetë e ishullit, më mirë ti marrim që këtë. Mos ec shumë shpejt, mos ec shumë shpejt. Ku e ke gurat ti, sir? Ja, i kam aty gurat. Futuri varka? Është normal e ajtë. Varka fut ka ujtë. Gura pa fund, ja. letë shkojmë në ishull. Ky është engjëlli Mikael, e njoha më një herë. Edhe e kanë shkruar këtu. Këtu është momenti i kryzimit. Është, si që është, në gjitha kisha është të pjesa e dytë është kompletita e krishtit. A ty është. Nuk janë shumë qartë ato. Është se i përgushështë në tavani. Shumë. E në të ti mund të putë e shëndet, unë e kisha në ndalohë. Unë dhe lini bon. Dhe të kesh një lejë veçantë, si rejë? Tu përgatit jam të shenjë, dhe të më ka dhe në lejë në prifti i kishës shelcanit. Ka një qokolata aty. Këtu përgatit jam të shenjë. Dhe unë ishtë këtu përgatit jam të shenjë, dhe në se përmi ati shka të përruar, për të shenë afshirë. Metoda ime funksionoi, nuk na doli asnjë gjarr për këtu në ishullin e Maligradit, kështu që mos bëjmë shaka me metodën time se të shpëtova jetën edhe këtu në ishull. E mbyllim eksperiencën në ishullin e Maligradit, përderisa deri tani nuk na ka dalë asnjë gjarr për.